ndryshe. Në çashenje horoskopi është Gafore si Edirama. Ja, ama. Dhe si dhe si Trump, këtu shpjegojmë shumë gjëra. Të pëlqen pikturosh muret në shtëpi. Vajzat e mia kanë muret e shtëpisë time, po të shikoni sot. Janë një dizaster e vërtet, por unë mendoj që janë muret më të bukura në botë, sepse janë vetëm me zgarravina të vajzave të mia dhe unë kam lënë dorë të lirë. Kemi që ato të bëjnë çfarë duan me mure. Kemi sale në kife shtëpia jonë. Ti edhe ti e ke këtë gjë me djalin tënd. Kemi miq, nuk divet më, madje janë piktura normale, janë vetëm zgarravina. Ti vetëm zgarravina asgjë tjetër. Një pyetje psikologjike apo? Jo, tani ashtu tani. Jo, edhe erotike dhe psikologjike. Jo, po mendoja nga që përmendët dhe Ramën dhe piktura, dhe jam e sigurt që fëmijët e të dyve kanë bërë piktura shumë të bukura. Se Rama sa do i trajte dizajnin, më duhet që janë më të mira. Po tu vesh ngjyra fiturën e kalamajve tan, janë perfekte. Absolutisht. Janë moderne, mund të jenë kështu gati iluzioniste si piktura. Dhe të paktën juve ju bëjnë të lumtur. Ndryshe nga qëllimi që është Salcano si baba. Me thënë drejtën, un kam qenë një po them një burr i cili nuk është se doja të martohesha në jetë. Por ato stik që kanë dhe gjithë femrat gratë, domethënë që duan të jenë nëna, nuk e di, ideja mund ta ketë, mund ta thotë më mirë këtë gjë domethënë. Po ka dhe njerëz që nuk duan të jenë. Ka dhe njerëz që duan të jenë, por un instinktivisht më erdhi dëshira që un për të bërë prind. Dhe nga marrëdhënia që kisha filluar me Erionën, që të fillojmë bashketonim, kur vendosëm që të bëjmë fëmijë, sigurisht që dëshira ime ishte e padiskutueshme që do vëmë babain ditë, sepse unë bëja shumë shaka që nuk do jetojmë shumë bashkë, thoshin, sepse zoj që pasurinë time ta marrësh ti. Do të jonë. Ça mendimesh moderne çathere? Çathere kam qenë modern. Pastaj për punën e fëmijëve, ideja që do bëshim fëmijë patëm një periudhë vështirë, gati 7-8 vjeçare që nuk po bëshim dot prindër sepse për arsye shëndetësore sigurisht. Edhe kur erdhën vajzat në jetë, atëherë kuptova që kisha bërë gjën e duhur. Edhe gjithë jetën kam, pse duhet të jem, pse duhet të martohem, pse duhet të jetë vetëm. Më pëlqen shumë liria ime në kuptimin jo liria e shfrenuar, sesa ajo liria që çdo njeri do ta ketë. Do ta ketë, po unë e doja sikur më të gjerë. Por me ardhin e fëmijëve sigurisht që unë ndryshova si prind, sepse është instinktive ajo gjëja që ti instinktivisht mendon për ato që ke sjell në jetë. Dhe un jam një baba shumë i përgjeshëm, thënë drejtën. Dhe kam qenë një baba i cili kam ndruar pelena, kam laja gocat, jushqeja, çdo gjë që mund t'i bëj një prind i mirë. Fantastike. Dhe vazhdoj ta bëj akoma. Dhe besoj dhe gocat e tua janë shumë krenar për babain që kanë. Besoj që do jenë krenare më vonë, sepse tani mbase janë, ato thonë që ti heroin. Normalisht më vonë do jenë koshiente dhe do ta thonë me gjuhën e tyre. Por unë shpresoj shumë që ta thonë këtë. Doja shumë që ato të jenë krenare për mua gjithë jetën. Kjo është një këngë për shëndetse vetëm për ty. Vërtet? Patjetër. Shihemi pas tani, pak me emocionale me këtë. Me pyetje më provokacia. Ah, tani pyetjet tani do vin pyetjet erotike. Pornografike. O çuna, hajde pra tani të fillojmë tani. Ja, dashmi Xhakumi, sërish në emisionin ndryshe kemi ftuar Salcano Rapi në këtë intervistë të veçantë, në këtë final të emisionit ton ndryshe, bashkë me mua është Edea dhe gjithashtu tani ka ardhur momenti që Salës t'i bëjmë pyetjet ndryshe. Dëgjoj, më pëlqen unë s'pëlqente apo intervista? Po. Dhe bëre zgjedhjen e duhur që ti vendose që ditën e fundit të emisionit ndryshe të marrësh mua në intervistë. Faleminderit Sale. Faleminderit edhe ti. E kisha menduar dhe as falendej që ndeti me ne deri në fund. A bëjmë dhe i prov vino? Realisht Sale, mua po m'pëlqen intervista deri tani, po dëgjoj shumë gjëra për ty që si dia, edhe po impresionohem dhe me siguri besoj edhe dëgjuesit po të njohin në një dimension tjetër tënden. Tani, kalojmë te pyetjet pak më virale, le të themi, pyetjet që ndoshta mund zgjidhin më shumë kuriozitet tek njerëzit. Duke të njohur ty si karakter, si natyrë, mendoj se ti je një natyrë shumë karizmatike, ke një logjik shumë fort dhe je shumë dhe luftar për të drejtat e tua, dëshirët e tua, qasjet që ti ke nevoj. A mendon se do ishe një kandidat perfekt për Big Brother? Besoj po. Duke qenë se beson se po, a mendon nëse të vjen një propozim serios nga drejtuesit? Nuk do hyja kurrë.
Nuk do të hyje? Çfarë të pengon? E para punës një herë nuk dua që un jam natyrë shumë e ndjeshme, edhe do isha një më mërmalli shumë për njerëzit e mi të dashur, domethënë, edhe për miqt, jo vetëm për familjarët, po un kam dhe miq shumë të mirë që i takoj shpesh, edhe do kishte një boshtëk të madh që un mund të rri 3 muaj, 4 muaj pa takuar ata. E para, e dyta, nuk dua shumë që njerëzit të zhbilojnë, sepse në përgjithësi nuk dua që të un të s'kam dashur kur që njerëzit të dinë jetën time. Por asnjë arsye negative, por nuk dua, nuk kam qef. Nuk dua, edhe vajzat e mia që e madhja është 8 vjeç e gjys dhe e vogla mbush gati 7 vjeç, kanë dalë vetëm një herë rastësisht kur u mora pjesë në Dancing with the Stars, sepse asnjëherë nuk i nxjerr ato në rrjetet sociale. Jemi, domethënë, si familje jemi natyrë, edhe unë dhe Eriona, që nuk duam të shpërfaqemi në 100% tuaj. Në 100% tonë. Por nëse do e luaj all-in, a mendon se do e fitoje? Duke i hequr këto pjesën, po i quaj barriera në thonjë zot. Nuk mendoj se do fitoja, por unë mendoj që do isha një personazh që do sidja, do isha shumë interesant në absolutisht. Sepse ajo që unë di dhe kam parë, se unë kam ndjekur shumë Big Brother të huaj, në njëherë personazhi më i mirë nuk është ai që fiton. Në shumë Big Brother tuaj ka njerëz që janë bërë super të afeksionuar me të tjerët, po, është vërtet. Se ka njerëz që janë afeksionuar me personalitete aty, jo me fituesin. Ka njerëz që janë afeksionuar me karakteristikat e një individi etj. Dhe ka shumë personazh në Itali që tani se ne e masim, ne shqiptarët e kemi këtë e masim terma financiar, që janë bërë milioner pasi kanë dalë nga Big Brother, por s'kan qenë fitues. Po fakti edhe në këto Big Brother që kanë qenë 1 2 3 VIP paktën, un jam afeksionuar zakonisht me të tjerët që s'kan fituar, sesa me ata që fituar. Po, ti e ke edhe nga eksperienca jote. E ke edhe nga eksperienca. Atëherë, Sale, kalojmë tek një moment tjetër jetës tënde. Po. Ti je natyrë shumë qefli. Të pëlqen jetë natës? Of, ma, por tani s'kam fuqim. Kujti thua? Këpë gënjet. Këpë jo, mashtër. Nuk kam fuqin e dikushme, por unë jam natyrë, po unë jam aty që duhet ta shijoj shumë. Dhe do të thënë gjëja kryesore që un kam të kënaqësi të madhe që kam një bashkëshorte që s'më pengon fare në këtë pjesën e asaj që dua të bëj unë. Që do të thënë që un kam qef gjithmonë mbas faqes ta pi i got. Patjetër. Gjithmonë në fundjavë të dal pi i got. Po. Të shkoj me udhëtime me shokët e mi ose edhe vetëm të bëj gjëra që un kam qef të bëj, ajo s'më pengon kurrë për këtë gjë sepse është obligim familjar që në përgjithësi njerëzit e duan ta bëjnë këtë. Por ajo më stimulon që unë të bëj ato që kam qejf të bëj. Gjithjetën kam qejf, kam pas qejf jetën e natës. Kur ka qenë? Edhe alkoolin e kam pas qejf gjithmonë. Tani e kam ulur se më zgjat çik barku, po. Kur ka qenë? Ai e ke trupin dhe pas ia fut kocës. Jo, kam çik bark tash. Kur ka qenë era fundi që e bër tap? Çan bër tap? Vetë ça bëre. Era fundi që kam qenë tap? Po. Kam qenë fundi sezonit tjetër, jo ky që nuk ishte ti, se u mërzit. Jo, kam qenë unë te fundi sezonit. Jo, kikti sishte ti ke tjetër. Kush u mërzit? Mërzita me kë? Jo më qesë edhe, jo më zite, po. Më të ke? Fundi kujt sezoni, më lla. Tani më në fund të qeshorit, në mes qeshorit, para dy javësh, tre javësh. Po, s'kam qenë. Ti s'ke qenë, aty nuk pive, se ti nuk pive unë. Ke tjetri, kam qenë tap. Ke tjetri, ku ka qenë në i budalik që ke bërë kër i qenë tap? Ke i bërë në i gafë, në i gjë që mban mund që ta, ose ta kanë të nesër me ke bërë këtë gjë. Dikur, kur kam qenë beqar, bëje budalikë. Po, kur unë s'po flas. Or, tani kush e di kush është budalliku i në kurpi? Që paguaj lekët. Që rast ti çeke me botap dhe paguaj në fund. Un paguaj lekët e gjithë tavolinës. Është budallik po. Na kontakto kështu kur del, vim aty ku je dhe ti. Ta dish. Po erdha çik në qef, i paguaj gjithë lekët vetë. Se thot vini, thot ne po vim nga fundi pasi ti kish ty botat. Po erdhe nga fundi e ke sigurt që nuk paguon asnjë lek. Sa e rëndësishme është, më falë vizë, sa e rëndësishme është të kesh një grua shumë suportive kur je artist? Ska gjë më të rëndësishme se kaq. Se thon pasaj që janë disa zëra që thon që nuk duhet ta marrësh gruan të njëjtin profesion, sepse ndryshe ajo do keni kontradita. Ndërkohë është një tjetër mendim, tjetër mendim që duhet ta kesh të kundër, sepse është shumë e zhvesh shumë mirë. Un jam për këtë gjë. Un Eriona është aktor, un jam aktor. Ne merremi dhe shumë mirë bashk, edhe si profesion, edhe si bashkëshort. Un, kështu që mund s'kam asnjë problem me të njëjtin profesion.
suporti është, madje kemi shumë të mirë sepse unë gjithmonë jam kritik për të dhe ajo është gjithmonë kritik për mua. Unë shkoj shoh një shfaqje teatri ose edhe në televizion që ka pas erëna programe televizive tash së fundmi, dhe unë në përgjithësi jam kritik, nuk them gjërat e mira, i them gjërat e këqija që të rregullohet. Kjo është një gjë e mirë. Dhe ajo më thot mua gjithmonë gjërat e mos precipito. Ja, si si precipiton, pse flet kaq shpejt kur ka ca se ke precipitimi e ka më shumë sepse unë jam natyrë që e precipitoj pak fjalën, pavarësisht se bëj një personazh që i mbahet goja për fjalën. A do doje ke parë një herë veten e ke planifikuar e ke menduar që mund të merrje pjesë ose të ishe pjesë e një force politike, ndoshta edhe të re, sepse po ta kesh vënë re është tendenca për të kryer. Asnjëherë. Si shikon si asnjëherë nuk kam pasur, unë gjithmonë kam bërë suporte për personazhe politik. Në përgjithësi kam qenë kam votuar gjithmonë për personazh, për njeriu, jo për partinë. Po, dhe po më pëlqente ai për cilin un mendoj që kandidati që të binte, që më binte, qoftë edhe si kryetar bashkie, qoftë si deputet zone. Kush më binte, her pas here edhe i kam shmangur, nuk kam votuar, por pasaj më vonë e kam kuptuar që votimi është detyrim, un duhet të votoj sepse pasaj kam të drejtë që edhe të kërkoj atë të drejtën time si votues. Po. Për drejtat që duhet përfaqësoj ai përfaqësuesi ynë që ne kemi votuar, na përfaqësojnë parlament, edhe në qeveri apo kudo ku tjetër.